Mirë se vini në kanalin ton, mos arroni të bëni subscribe dhe të klikoni si përzilës për të marrë njoftimet më të reja. Faleminderit. Nëse keni aloe vera në shtëpi atëherë, nuk do të vuani kurrë nga diabeti. Aloe vera është përdorur prej shekuj si një kurrë natyrale për të gjitha shqetësimet e lëkurës. Nga ana tjetër, sipas të dhënave studimeve të kohëve të fundit, kanë nxjerrë në pa faktin se aloe vera mundet të përdoret edhe në trajtimet kundër diabetit. Nëse përdoret siç duhet, kjo bimë mrekullueshme ul nivelin e glukozës në gjak. Lidhja mes aloe verës dhe diabetit. Diabeti është një nga sëmundjet më të përhapura autoimunitare. Ritmet e përhapjes të kësaj sëmundjeje janë shqetësuese. Diabeti është një sëmundje e cila mundet të parandalohet nëpërmjet aktivitetit fizik, ushqyerjes së duhur dhe një stili jetese të shëndetshme. Sipas të dhënave, aloe vera është një nga bimët më të mira e cila ndihmon në uljen natyrale të nivelit të sheqerit në gjak. Konsumi i rregullt i bimës rregullon glukozën në gjak, mjafton 5 deri në 15 ml lëng aloe vera në ditë për të ulur ndjeshëm nivelin e sheqerit në gjak. Në harkun kohor të 2 muajve aloe vera mundet që të ulë sheqeri në gjak me 50%. Për më tepër, lëngu i kësaj bime është i pasur me antioksidant dhe substancat të cilat na mbrojnë nga ulçëra, infeksionet dhe problemet të tjera shëndetësore, të cilat janë të lidhura me diabetin. Aloe vera stimulon gjithashtu sekretimin e insulinës, ndaj zbut mjaft mirë simptomat e diabetit. Kjo bimë është krejt natyrale, ndaj nuk shkakton efekte anësore në trajtimin e diabetit. Si mund ta konsumoni lëngun e aloe verës kundër diabetit? Për rezultate më të mira, ekspertët rekomandojnë përdorimin e lëngut të freskët dhe organik të aloe verës. Në ditët e para të trajtimit, mund të konsumoni një lukë çaj me aloe vera çdo ditë. Kur trupi të mësohet me këtë lëngë, atëherë mundet që të rrisni dozën në 3 lukë çaj në ditë. Nëse nuk ju pëlqen shija e hidhur, mundet që të shtoni pak mjalt ose ëmbëlsues të tjerë natural. Si prodhohet lëngu i aloe verës? Mund të duket e vështirë, por në fakt, gjethet e bimës munden që ta japin këtë lëngë në mënyrë të thjeshtë madje. Dhe këtu do të gjeni të detajuar se si ta aplikoni këtë procedurë. Prisni gjethet e aloe verës sa më pranë pjesës kryesore të bimës të gjethes dhe gjethet ndahen në gjysmë sipas gjatësisë. Siguroni që ta keni hequr të gjithë cipën nga gjethet, pasi cipa jashtme është e rëndë për stomakun. Nxirreni gjelin e aloe verës nga gjethet duke përdorur një thikë. Pjesën e gjelit që keni përfituar i vendosni më pas në mikser dhe i punoni derisa të merrni lëngun e aloes. Filtrojeni lëngun që ta pastroni nga çdo fibër e tepërt e cila mundet që t'ju ketë kaluar gjatë heqjes së cipës. Kura me fara lini për diabetin. Nëse ju pëlqejnë çajrat bimor, atëherë zgjidhni farat e linit. Farat e linit dhe çaji i tij kanë qenë pjesë e mjekësisë tradicionale për qindra vite me radhë. Studimet e kohëve moderne tregojnë se përbërësit e farave të linit arrinë të mbështesin shëndetin e zemrës. Ato parandalojnë gjithashtu qelizat e dëmshme dhe përmirësojnë mirëqenien në përgjithësi. Shëndeti i zemrës, farat e linit dhe çaj i tyre përmban acide yndyrore, polio të pangopura, omega 3 dhe omega 6
bashkë me disa përbërës biologjik të cilët i bëjnë mirë organizmit. Shumë studime mbi këtë çështje sugjerojnë se ushqyerja me faralini i bën mirë zemrës. Ai e ul kolesterolin dhe ul rrezikun e shfaqjes së sëmundjeve të arteriosklerozës apo sëmundjeve të tjera kardiovaskulare. Kundër qelizave të dëmshme tumorale. Acidet yndyrore dhe përbërësit biologjik të farat e linit janë antioksidantë të cilët mbrojnë qelizat dhe hintet nga radikalet e lira të cilat formohen gjatë tretjes, ekspozimin ndaj toksinave apo dritës të diellit. Me kalimin e kohës, radikalet e lira dëmtojnë qelizat e ADN-s dhe çelin rrugën e formimit të qelizave të dëmshme dhe sëmundjeve të tjera. Pas disa eksperimenteve, ekspertët amerikan arritën në konkluzionin se farat e linit ngadalsojnë rritjen e qelizave të dëmshme në prostatë si dhe ato të gjirit dhe të lëkurës. Ul sheqerin në gjak, përbërësit tek çaj i farave të linit arrin gjithashtu që të ngadalsojnë ose të ulin sheqerin në gjak pas ngrënjes. Ato paksojnë rrezikun e shfaqjes së diabetit të tipit 2. Individët që konsumojnë ekstrakt të farave të linit kanë nivele të ulta të sheqerit në gjak dhe nivele të përmirësuara të kolesterolit. Simptomat e menopauzës. Disa prej përbërësve të farave të linit funksionojnë në mënyrë të njëjtë me estrogenin. Çaji i farave të linit përmirëson problemet e menopauzës. Femrat në menopauzë që konsumonin suplemente të farave të linit për 2 muaj përjetonin një përmirësim të simptomave. Një sasi ditore prej 50 gram të farave të shtypura të linit gjithashtu konsiderohen si një alternative sigurt për shumë njerëz. Çaji i farave të linit nuk rekomandohet për femrat shtatzën ose lëhon dhe për ata që janë alergjik ndaj bimës të linit. Përgatitja e çajit të farave të linit. Zhytni një luk çaj me fara lini, zjeni në një gotë me ujë dhe hidheni farat të shtypura. Lëreni të zjenë për rreth 10 deri në 15 minuta dhe kulloheni lëngun. Shtoni kanellën dhe mjaltë sa përshije shtesë. Kura me thana për të trajtuar diabetin. Këtu do t'ju sillim një mënyrë efektive të përdorimit të thanave për të ndaluar problemet me diabetin. Për një periudhë 30 ditore apo edhe më shumë rekomandohet konsumi të paktën 15 kokra thana pas vaktit të mëngjesit. Për këtë kur do t'ju duhet 1 kg thana dhe 2.5 litra ujë. Sastia e përbërësve rritet në bazën e sastisë të lëngut që ju dëshironi të përgatisni. Lajni thana dhe vendoseni në një tenxhere bashkë me ujin. Lëreni të zdinë për rreth një orë, më pas fikeni sobën përmes një luge druri dhe shtypeni frutat e thanës dhe lëreni me kapak të mbyllur derisa të ftohen. Më pas kulloni lëngun e thanave. Vendosini në shishe ose në kavanoz qelqi të pastruar mirë dhe më pas ruajni në frigorifer. Konsumoni nga një filxhan kafeje me lëng thane herët në mëngjes çdo ditë për një periudhë 30 ditore. Thartësira karakteristika e këtij fruti i bën ato ideale për të trajtuar gjithashtu diabetin, por edhe sëmundje të zemrës, për të kuruar nga diarreja dhe disa çrregullime të tjera të zorrëve. Mirë po, para se të provoni këto receta të mjekësisë alternative, ne ju sugjerojmë të këshilloni më parë me mjekun tuaj. Nëse doni të dëgjoni videot tona që ne postojmë çdo ditë, kliko subscribe. Juftojmë gjithashtu të bëni like në video tona nëse i keni dëgjuar dhe pëlqyer ato. Faleminderit që e pat videon ton.
Shpërndajni këtë video në profilin tuaj në mënyrë që të informohen edhe shokët tuaj. Faleminderit.